del Chopin, pas mă sunt de cât pe Chopin, că le mici mari Chopin că până de sau să ca și pe mine să veni. Și că gata tot, da? Când eu am ministra, pe tot comunul și pe tot, să fac sus, să sus că nimic să fie cât mi-e dit la mine de că mi-au de Chopin. Unul dintre toți care ascultă, dar să nu mai să sunt și de tine sau de zeamnă toți de Chopin. Sobra në mëroni që në shtalë të shtepi, po një një është asin banot, po në shkollë të ndërtuar i të standore të Europram. Që në kam ndërtuar me në vjetë të vjetë një qipë, që janë vjetë si këtë rëtikë. Kem një që në shtalë të shtepi të ndërtuara, në që në përde të shtepi në ndërtuar për i fund të rëtikë të sotonë, ku të ndërë shtepi që e bashkë të Europram. Kem ndërtuar vjetë një këtë këtë të sotë kusët për 20 vitë të tashme për sobra në kohë. Si dhe në mjetët të zyri qërmonë. Kemë të ndërtu mu i tjetë në shotë të qërë, si dhe ndërtu në mjetët e usajë. Kemë të ndërtu më në Londën, si dhe është ndërtuar dhe fondin e bashkët evropiane. Zyrën për komunitetet si dhe të shuë që ne jemi të ndërtu me fondin e civilisë në Kosovë. Vjetin të kanalizime, si dhe është në përfondime dhe sipër, që përfondime sipër, në të sigurisë, në të i përkonë e tope të përsegurisë të nëkore dhe policia në një përde Shqipëria. Në kemë njërë të mojë njërë të regullë të në këllatë në komunatë të përde sigurisë të jovë, që është një përde u fëtë analitë. Andrej Shumë. Informacione, por edhe për punën e madhe që keni bërë bashkësi ju dhe gjithë bashkëvenda situaj në këtë fatë transition Kosovës, që është një shambull i mirë i përpjekjes për jeti, përpjekjes për gjaldi, përpjekjes për bashkë eksistencë gjithë qytetarëve që i keni edhe për atërinët në një komunë periferike të në Kosovës, për që është pjesë integrale e Kosovës, zubin për tokë. Qabra është poshtë një shambull i mirë, pikrisht, i gjallënis të themi edhe i njallës. Kjo i thap njështë në 70 shpi, unë kam marrë ditën e dyta po tretë pas luftës, në këm pa 120 shpi të rënora përsisht. Kam qenë të rënora për të fondë shpresën për jetë të shpetatë. Në jetë nga ta që e praktikë i sot gjatë në qytatën në kumëtuar të hagës, por me kam gulljën e juve, me kam gulljën e Osman Ramas dhe cërë tjere që jeni këtë bashkë, ju keni këtyve dhe keni jetuar 2-3 vjetër në kontenjerë në qatarët. Unë e djela investimin në rëndësishëm që ka bërë Severia Japonese. Dhe gjithë tjertë ma vonë për të rinjallë këtë shatë, për të pasë bukurin e vetë, në këtë pjesë të rëndësishëm e tibri, që është dhe kuqtimin në Kosovës. Andaj sot ka marrë të tjeshtë të vinkora jo ju dhe bashkë vendasit e ju, dhe gjithë tjertë dhe komunitetin sërë, të ta që i kemi komunën e zumë të Kosovës, bashkëpunoni dhe tesëm në projektet e reja të investimin të jetës, në projektin e integrimit Kosovës në Europë dhe në vjeva të rakë antike që është ka e jonë temelore krasë asaj që do të realizëm të bashku pavarësisë Kosovës. Mande e të temë gjithë ju edhe një të pjesë të këti shati që është prequj në një pjesë po temë të izoluar ndërsta nga pjesë e komunikimeve të gjallë dhe të përdiqme dhe pjesë tjera të Kosovës keni arriqë si do një shumë qka që keni pasë para vetë dhe kjo është mirë edhe ideja ju edhe kërkesa ju që nëzantit, studentet, gravitojnë sa ma shumë dhe të kemë mundësimat ma të shkollimin dhe të këtimit për të kontribuar në të shkollë të bukur dhe në pjesë e shtjetër infrastrukturës e duhet të ndërtojat edhe në teri dhe po ashtu të keni të jeshtë në të qëtim të qëtetare që të jetojnë këtu. Nuk është në provinca ajo që duhet të rejtë vazhdimisht apo Prishtina që të shpërngurin të ato, po e ka bukurin e vetë dhe kërgajnë e rëndësishëm, që ku që i kam bukurin edhe të shodhë